Asnjëherë mon kanë pas kanë fushata aty ku kanë jo negociatave të vendosur. Jo, asnjëherë s'ka mujt me fitues zgjedhjet Albin Kurti sa ka pas. Ai ngrit 10%. Ai është ngrit, në aspektin star medial është bon aspektin ka qenë top tem në lajmet qendrore, ka qenë top tem këtu, po nuk ka qenë për ata se Albin Kurti ka fillu me u përkraha dhe ju ka arrit përqindja elektorale në momentin kur ka është ka fillu me u dok ma fleksibil në këtë farë pjese, me lonë pak si anash mësë më marë shumë, e më marë me qështje të amam ekonomike, me qështje të korupcioni dhe të ngjashme, edhe atëherë, masnej i ka fitu zgjedhjet, drejtësi punësim. Drejtësi punësim. Ka ndryshu komplet, Albini ka evolu mënyrë të jashtëzakonshme. Te dialogu munu me lonë anash për faktin se nuk ka dasht me dalë keq në raport me vetë vetën, si shpo del tani. Jemi në situatë, Albini është në betej me vetë vetën. Ai besoj që e ka të qartë, që nuk duhet ta maja qëndrim që e ka pasë në kohën kur ka e ka ngurtësu për një kohë shumë gjatë, 15 vite, Albin Kurti, sa që tash edhe qytetarëve të Kosovës, e din, si kur tabelën e shumëzimit që e din gjithë që e kam sunë shkollë filore, qytetarët e Kosovës e din qëndrimin e Zotit Kurti për dialogun me Serbinë, dhe nësa i bënd ndryshim, ka që të madhë, në mbrana një periudhe ka që shumë shkurt, do të delë sigurisht shumë keshë, dhe po mundohet hap pas hapi, ta te i kaloj i vetë vetën. Po spekqyr interesës strategjik të Kosovës, po ma shumë se që del para publikut. Po, jo për populizën, raport me dialogu nuk i ka fitu zgjedhjet. Te kjo pikë, se populist pajtohëm, plëtsisht që është një prej liderve politik në Kosovë ma populista, ka dhe tjerë, se sigurisht të kalkulojnë, gjithë kalkulojnë në raport me elektoratin. Po, këtu po dëmtohet Kosova, sepse pajtohëm që ka fillu me zotin Haradinaj, ka qenë absolutisht jo bashkëpunus dhe ajo ka shkaktu një dëmë Kosovës në raport me aleatët tonë cilë të vazhdimisht, këto arriti që i ka bo Kosova prej fitimit luftës, pastaj ndërtimit shtetit shpallës pavarësis, njohje ndërkomtare, krejt i ka bo duke u mshtet të aleatë, kryesisht të shtetit bashkumit Amerikës. Në momentin kër Kosova është bo pengese interesave të aleatëve, të Amerikanëve, kryesisht në këtë piesë, ka fillu me dëmtu Kosovën edhe me mos me pa një zgjidhje në horizont, një zgjidhje qartë. Dhe tani, mas ardhje Zotit Kurti, ne e shohim që janë refuzus ndaj a priori, ndaj asociacionit. Zotit Kurti ka qenë refuzus, menoj, bindja jame dhe ndaj shkëmbimit teritoreve për interesa politike, në atëko jo për interesa dëvenit, sepse ajo ka qenë metoda që e kishë bos zgjidhjen e problemit Kosovës me Serbinë si pas formullës që Zoti Kurti e ka pasë në programin e ti politik prej themelimit, bashkimi kombëtar. Nuk menoj që Zoti Kurti, kur ka thonë, vetëvendosja, kur ka thonë që Kosova du të më bashku me Shqipninë, në programin e sajës, në kokat e ty në kanë menu që pjesë e Shqipërisë të bashku me ka me qenë edhe veriju i përbom me shumit sërbe. Nuk menoj që e ka besu, se kjo s'kishë mujtë me ndodhë në asni variantë. Sërbët nuk ishin pranu me qenë në Shqipëri, ata mujnë me pranu me qenë Kosovë, me një autonomi të caktume, po pjesë e Shqipënisë bashkumës, veriju nuk mundët me qenë në asni variantë. Edhe në këtë rast, Zoti Kurti e ka refuzu duke e qujtë ndarje Kosovës, ka pasta një interpretimet ndryshme që Vuqishi nuk të da pranoj, është një, si që ta, një bluff e gjitha, po ka pas garanca ndërkomtare që ajnë nëse kishë ndodhë, ka qenë një momentum, ka qenë presidentit dhe shtetë bashkume një president i gatë shumë për hapa radikal, kështu mas buti, thamë. Jo konvencional, dhe të të, sepse dhe ma buti se unë. Jo konvencional, për faktin, se dherin atë kohë, na kemi pas, dhe vetë ushtria shtrimtare Kosovës, kërë e ka njësë për herë të parë luftën, e ka njësë për bashkim kombëtar. Por nuk është guxu një politikan në Kosovë me përmen bashkimin me Shqipërinë, sepse është djekë politikisht ka ku i shtetët bashkumet Amerikët. Vetë Zoti Kurti e ka pas banë në ambasadën Amerikanët, saher e ka qu, ose ka qenë politika kryesore e ti kjo bashkimi Kosovë-Shqipërinë. Momente kërë ka ndryshu edhe situata, ka arë pushtet, ta shumë mënej që kam e ndryshu, po sa ma shumë që i vënohëmi është e dëmshme për neve. E va, jemi ka vënohëmi. Në dialog? Po. Po mendoj që jemi... Në atë që qëtë përmbyllë e shtetësisë Kosovës... Po jemi ka vënohëmi, po nuk është faj, nuk është faj, mendoj që i gjithë i joni, sepse mendoj që nëse një analist mesatare e kuptoj që Serbia nuk është interesume për një zgjidhje përfundimtare me për Kosovën. Ata janë të lujtë jashtëzakonisht. Ja, janë jashtëzakonisht. Ne duke lujtë për këta. Në diskutum të ajo pjesa që Kosova mos paraqitet problem.